mu duoni mi ndru ushtrimet. Nuk ban me bëa për shembull ushtru let për mu definu a me ushtru ron për me bëa muskuj. Shëndetje gjithve, mirë se vini në video 3. Në këtë video ku më fort se cili është programi më i mirë për ndërtimin e muskujve. Sipas shkencës që i kanë bëu lumtimë këto, është vërtetuar që push pull legs është programi më i mirë. Push do të thon gjyks me ushtru shoulder edhe triceps, pull i bjerë shpinë, real delts edhe biceps edhe normal legs comp. Po, menimi jam çka është? Menimi jam për këtë program është nëse e ki ushimin shumë të mirë, atëherë nëse mush më bën recovery, atëherë bane këtë program, s'ka problem edhe mundi me përfitu për këti programi. Edhe menoj që ata që janë fillestar mundën me përfitu shumë për këti programi, pëse se nuk ushtrojnë me kile të ronda, nuk ushtrojnë rond, edhe që që s'ka nevoj, si nevojitet trupit shumë dit për mu rigeneru, po të qka bën për një periud kurt kohore e mledh vetin. E ju, nëse kini përshamë ma shumë se 2-3 vjet, 4 vjet, atëherë ju këshëm thonë kështu, nëse kini ushimi shumë të mirë, edhe peshini që me të vërtet po muni mu me bën recoverin, rigenerimin, nuk po nini dhimbje muskujve herën tjetër kur ushtroni, atëherë ushtroni. Kjo i bjerë push me bën përshamë ditën e hanë, legs push pull i bjerë me bën të martën, të mërkurën legs. Ma ndena të tejtën mja njësa petë push, të premëtën pull, qëtunën leg, dilën pushim, edhe ma ndena petë vazhroni java kur të vjenë normal të kështu. Po, nëse, qështash, nëse nuk e kini ushimin shumë mirë edhe ju dhamin muskujt, nuk është mirë me ushtru për shembull një muskuj që të them, sa i muskuli është menon e kështu si një dregz, një varë. Ajo vara për shembull nëse është e qame, ajo ka nevojë çka për mu rigjeneru. E ju nëse i jepni kohë, sa të bëhat apet, qiroje varën, qiroje kur nuk mshilet. Edhe ju duheni mi dhon kohë muskulit që mu rigjeneru, mandena e ushtroni prap e rritni apet, kështu që të shku veç vazhdoni të ushtru muskuj. Nëse ushimi nuk e ki shumë të mirë, atëherë çka mundi me bë, mundi me nda për shembull 4 ditë të javës me ushtru. Një ditë ushtron, një ditë pushon, një ditë ushtron, një ditë pushon, një ditë ushtron, një ditë pushon. Unë për vetin tim jam këtu e bë për momentin kështu. Pse se nuk po mush, jo po është shkolla, jo po janë obligime të tjera, nuk po mund minej këtë 100% që duhet, se i keni pa ju, në ashtaj për cilën aty në për Instagram, qysh hajnë, qysh ato, ashtu edhe mu ushqyt nevojitët shumë një bugjet i mirë, edhe që di unë në përgjësi në Kosovë, zbesoj që nëjë kush mundet veç ata normal që e kanë dhonë, i kanë thonë veç për qitë sport, do me thonë jetojnë, ajo që tërë senat, edhe janë nga Rusa, senat për ata nuk kam fjallë, unë po foli për përgjësi njerës, që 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 ju këshëm thonë, ushtroni, qështu katërat, qysh mundi me ushtru, që ta shu të regoj, muskujt e mdhej, për shembul që shpina edhe komët, leni vetëm një ditë leni. Për shembul të hanën ushtroni vetëm shpinë, të martën pushim, të mërkurën ushtroni gjyks edhe krahërorë. Unë kam qef për shembul shumë i pas krahërorët, kam qef mi pas mirë, se është i jep estetika e trupit këtë rrjedhë, menimi jam është pe krahërorit. Mande ditën tjetër a bani pushim, tjetërën kom, veç kom. Mande bani pushim, mande ushtroni biceps, triceps edhe apet edhe krahërorë ushtroni. Qështu, mande na pushim, mande ja nisë një apet shpin. Qështu 4 split i bjerë kjo. Po mundi me bën edhe 5 split, për shembull një ditë vetëm gjyks, një ditë vetëm shpin, një ditë krah, do me thonë biceps, triceps, një ditë vetëm kom, e kështu me radhë. Duoni mi ndru ushtrimet, nuk ban me bën për shembull vetëm që po thamë që kjo 4 split që pi bjerë me ashtu, këto me bën veç këto, veç këto. E bani këto 2 muj, hajde, hajde 3 muj e bani, mas 3 mujve ndrone, bani tjetërën. Mas si ta krysh ato 2-3 muj tjetërën, apet tjetërën, tu i ndru pëse se muskujt i nevojitet mi u bon shok, mi befasu, që murit, se nëse e bësh vetëm njëtin ushtrim, gjithë njëtin, atër mësohën muskujt që ato edhe nuk kanë nevoj, pëse murit kur nuk i apish, nuk i stimulon ala ma shumë. Është një sen të shambu kur të ushtrojmë, na njëherë na vjen zorë mi që 10 kile, edhe argjojmë shumë energji për me qëtë 10 kilqin. Me kalimin e kohës, kur të mësohemi, atëherë me shumë pak energji e krymë qatë punë, edhe nuk lodhemi shumë. E këto në qështu që ta e vreni edhe ju, nëse janë isë një mon për ushtrimeve, nuk lodhe një si në fillim, a e ke po në fillim kur të androni, që pa frymë me të një, lodhe një shumë, pëse edhe që atëherë trupi thot e qëka të u ba, duhem më rritun që herën tjetër kur të ushtrim me ba, më balafaqu me atë ushtrim. E ju tashti qa bani, e vreni për shambull ma që nuk po mirë një pump, nuk po lodhë një qatë shumë që qeni lodhë ma herët, atërë qka bani e vreni, do më thonë ka ardhë koha për me ndryshu programin. Edhe qëto senet i keni qartë, edhe një sen që a ju këshëm thonë,
kur doni për shembull për murit, nuk bën vetëm me ushtru rond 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 rond, se e çon deri dikur çoni veç një herë kur bën kup lëndoni. Duani për shembull çoni rond rond rond, mandena ja nisni pak çoni lehtë. Edhe kjo i bjerë edhe deloading, mundi edhe komplet një avë përsham me bërë pushim për mu rigeneru se muskulit, zhvillohen shumë ma shpejt se tendonet edhe ligamentet, përsham për kocat që janë të kapë njëni me tjetrit, edhe muskulit që është të kapë me kocë, i thejnë tendon. E ajo është ma e dopt se muskulit, muskulit rritët përsham ma shpejt, tendoni rritët ma kadal. Ligament është kur të lidhët koci me kocë, ajo është ligament. Përbërja e ligamentit edhe tendonit janë të njëjta. E këto ju nevojitet pa kohë ma shumë për muri gjeneruar. E ke po dove që ju dhamin bryllat, kocat, pëse se i si apin pushim. Vetëm ushtrojnë, sështë mirë. Duhen me pas kujdes për që të arsye zaten po mirën këta personal trainera këto gjana, pëse sa ata e din nuk i qesin për shumë këtë ushtrimet që i apin nga rkes, vetëm shoulder. Dhe mandin a përkallon një kohë jo mu lëndu. Lëndohet pëse se veç fokusin veç qatuj, sështë mirë. Mandi tjetër për shembull pyesin a më ushtru lehtë për mu definu, a më ushtru rond për më bë muskuj. A e çoni trupin në atë fazën që mos mundet me çu. I thën pi bëjnë apsha 4-8 copa, ama 9-ën ti nëse sunë nxerr që aty i bjerë që ke ushtru mirë, edhe ti mush mi bëllë 15 copa, 16 kur sunë nxerr, atëra edhe kjo i bjerë që ke ushtru mirë. Nuk dallon domethën kilet. Është mirë deri diku 15 deri 20 copa, nëse mundi mi bë për hipertrofi është më mirë. Po edhe është edhe ajo tjetra që duhemi edhe mirit kilet, nga nëse ushtrojmë vetëm kështu atëherë kilet kanë mërmet njëta, se ka progressive overload edhe të kilet, edhe progressive overload të reps. Duhemi dyja, dhe më thonë, njëherë munoni qështu bane, përzini, nisë janë i në fillim kur ki një energji, nisë janë i me kilet tronda, përshanë po ish bench, ose po bësh squata na i diçka tjetër. Bani me kilet tronda, mandena kaloni let, me kilet leta edhe rrit një reps, edhe kjo ndimon edhe për pump. Ma nda kur po ki pump, aty peqon edhe likurën ato fasën, vështjelsin e muskulit, edhe kjo ndikon pozitivisht në ndërtim të muskujve, se menonet si një balon e fryni mirë, edhe ma nda kur ta fryni atë balonën, aje kur të shfryjët, apet me fryjë, fryjët shumë ma kolaj, si ake ju ka zxanu likura, edhe ju të muskujt nevojitet për pos muskujt du të dhe ato mbështjelsin e muskujt pak me qa, që më pas muskri ma të letë, me pas hapsirë për murrit. Ma nda jo dhe pëndodhin këto, qarjet e likurës këto senet, pse? Se këtë të qkjo, likura është shumë e kurur, nuk është elastike. Se kjo atë tem tjetër muna me folë dhe nëjë video këtë komplet, se si me pështu pi këtyne qarjeve të likurës. Edhe diqka, unë po thamë aty rond, ama këshyre ku po thamë rond, kini kujdes, njëherë dzenu shumë mirë, bile une pekalzoj për kam që shushtroj, unë zakonisht për shembull te komët një herë i bëj këtë to leg extension, leg curl, pse për mi nxej këto gujt. E ma në fund këtë në fund e lën squatin. Këtë në fund e lën squatin pse? Se mundesh mu lëndu. Squati është një ushtrim shumë i rond, edhe nëse nuk e nxen shumë mirë trupin, atëherë mundesh mu lëndu shumë shpejt. Që keni kujdes çdo sene. Mundi edhe për shembull për te këto nuk është e domosdoshme me qurand ose përsham i zgjell vetëm që ato që pëshini bench press, deadlift, squat. Nuk është e nevojshme vetëm ato ushtrime për ndërtim muskujve. Për ndërtim muskujve mund ma efikas se bile është, përsham bëllë dambelat janë ma efikas se sa bench pressi. Pse se me dambela ti e japish full range of motion i është ma i madhë. E gjanojsh gjyksin ma shumë, mund është ki apsirë të levizjes ma shumë. E bench e ka të kufizume. Du më thonë, bjerë ajo bari, dhe i këto dhe ma poshtë, su në qëjsh, dashtë, su në qëjsh, dorën ma poshtë. A me dambela përsa më shme bërë këtë sen. Edhe, këto gjana janë përsa ata, unë i kumë vrejtë pikëqyri këta që janë profesional, po vjen një ko më as dambel, as bench, as këto kur gjonë, pëse që ka po bëjmë veç maqina, pëse për mësë mu lëndu. Se mas një ko e ti ma, po të shumë po më shme quron, e me quron të këto gjana tjera mund është mi lëndu të fsheta e dambeli, të bjerë ta lëndon këto. Dhe më thonë po kanë shumë fuqi, e qka po bëjmë po shkojnë të maqinat për japin këtë qatë fuqin, se maqinat janë matë sigurta. Edhe unë shumicën e ushtrimeve i ka ma shumë maqina, se sa këto tjerat, pëse se une qëllimi jam këtë sport nuk është me bom pale se qka trup, për qëllimi jam është me mujtë me qëndru në loj. Qka i bjerë kjo? Dhe më thonë po kam qef me bom këtë sport për një periud gatë kore, nëse kam qef me bom për një periud gatë kore, duna me pas shumë kujdes, mos mu lëndu. Se një lëndim i vogël këtë mundin ta qonë bosh. Ma mirë është për shembull me qëndrun loj për një periudhë gatë kore, kadal kadal me ndërtu, kadal kadal, se sa
jo të ndërtoj njerë shumë shpejt, ta plëndosh, manera te pulsën e marrë, që edhe ma kur, kur nuk mundesh me ushtru, që ke mujt me ushtru ma erët. Gjëth i vrej, kam do shok tu, e ka të lëndu me këtë krarorin, gjëth ankon, gjëth. Sa po thot jo u bona ma mirë, prap po i pap, një tromaron, trap me njëra një, se e ka mësu, e ka bon venin aty, me njëra një pidela jo. Se, duhe me pas kujdes, gjithmon, sidomos, bani nxemjet, bani mirë, nxeu një mirë, une gjysore për mi nxena, ma ndej hi ushtrime. Pse, fill start apet mundën ma pak, po, kur të përbohet një koma, pe lyp trupi ma shumë, tu të kalu vjet ma shumë, edhe ushtrimet dhe nxemjet i bani para ushtrimeve shumë ma shumë, sësa a fillestari s'ka nevojë edhe qatë shumë mundet 10-15 minuta mund nxe edhe mja njës ushtrimeve. Qështu edhe njerë për përmbledhi kretë se u zgjatë shumë, nëse e kini ushqimin e mirë, edhe nëse jeni fillestar, bani push pull legs, rritëni shumë ma shpejt. Kalon një ko, edhe ka njës, nëse nuk e kini shumë ushtrimin e mirë, mundi me nda qashtu 4 dit, mundi me nda edhe 5 dit. 5 dit e nda një gjyks, shpin, e kam bile edhe programin e qes këtu, e shini, do me thonë një dit vetëm gjyks, vetë shpin, veç kra, veç kam, edhe veç shoulder, të kjo 4 dit që shpin, pushoni gjyks, me kraror pushoni kam, pushoni krahët, biceps, triceps, pushoni mande ja njës një prap prej fillimit. Nëse ju ka pëlqy kjo video, dhe nëse do një video tjera si kjo, bane një like kanalin, edhe tash shpeti këna mi bane 1000 subscribe-sa dhe nevojitës që ku shmëri për mjarit së është 1000 subscribe-sa plus 4000 orë që ku shmëri, subscribe-sa që shpëshjet kam ku mjarit, po ato 4000 orë është pak problem mi ashtu, po du me këqyrë bashkë ka ndodhë mas të arrim këto, se sa pare muna me fitu për YouTube-ës, edhe i bëjnë edhe video tjera i sharat YouTube-ës, se sa pare po fitohen, a ja vlenë e kësi video tjera. Nëse për ju pëlqenë që shtash, ndiqni për kranin këto video, shimi video tjera pisao.